Me gjithë se organizata botërore e shëndetësisë rekomandon përdorimin e maskave me tre shtresa, me një shtresë të jashme të papërshkueshme nga uji dhe me një shtresë të brendshme që bën më të lehtë frymarrjen, qeveria britanike nuk ka vendosur kushte për këto gjëra. Rose Davis, inxhiniere e produkteve të industrisë së rrobave dhe themeluese e kompanisë So Much Fun, thotë se maskat që prodhon kompania e saj plotësojnë kushtet e qeverisë dhe mirëmbajtja e tyre është e lehtë. It just has fabric in it and elastic. Ato janë të prodhuara me një pëlhur elastike, kështu që mund të lahen shumë lehtë dhe mund të ripërdoren. Shkencëtarët kanë debatuar mbi të mirat dhe të këqijat e veshjes së maskave jo mjekësore që nga fillimi i pandemisë. Disa prej tyre argumentojnë se përdorimi për një kohë të gjatë i maskave të papastra prej pëlhure mund të shkaktojë infeksione bakteriale si MRSA. Ekziston një pajtueshmëri së pari që maskat prej pëlhure nuk mund të parandalojnë koronavirusin, dhe së dyti ka prova që maskat mjekësore të shkallës së lartë 95 mund të ofrojnë një lloj mbrojtje. Këtu duket se përfundon konsensusi. Cloth face covering is much more comfortable. It's Mbulimi i fytyrës me maska prej pëlhure është shumë i rehatshëm dhe ju mund t'i përdorni ato për një kohë mjaft të gjatë. Njën nga problemet me maskat mjekësore është se ato janë të prodhuara nga një lloj kartoni dhe letre, si dhe copa plastike që shkaktojnë kruarje. Ato nuk janë dizajnuar për përdorim të gjatë kohor. For a long period of time. Të tjerët argumentojnë se përdorimi i sigurt i çdo lloj maske kërkon jo vetëm standardet e larta të higjienës, por edhe një uri mbi dobësitë e përdorimit të maskave. Mask will vent from the side. Maska mundëson daljen e frymës anash, lart dhe poshtë, pra në vend që fryma juaj të lëviz në mënyrë horizontale para jush, ajo rrjedh anash ose lart duke ndikuar personin që qëndron pas jush. Ndërsa qendra amerikane e kontrollit të sëmundjeve dhe qeveritë evropiane kanë mandatuar ose inkurajuar përdorimin e maskave, përdorimi i tyre është bërë gjithnjë më i zakonshëm në të gjithë botën. Me rritjen e përdorimit të maskave janë rritur edhe kompanitë e prodhimit të tyre. Këta njerëz në Itali kanë veshur maska transparente të një kompanie, e cila më parë ka prodhuar produktet e cilësisë së lartë për kompanitë Valentino, Gucci dhe Chanel. Por rritja masive e shitjeve në internet do të thotë që nuk ka garanci për njerëzit se produktet që ata blejnë do të përshtaten siç duhet. Dr. Clark thotë se ka prova që nëse jeni të infektuar me COVID-19 dhe koliteni ose testini përmes një maske prej pëlhure, ju mund të përhapni pikla shumë të imëta që përmbajnë virusin. Ndërsa Dr. Greenhalgh thotë se përdorimi i maskave për të kontrolluar virusin nuk është njësoj si përdorimi i maskave nga mjekët dhe infermierët për të ndalur në mënyrë absolute kontaktin me çdo pikë virale ose bakterie. It's much more kind of mathematical than that. Është më shumë një përpjekje matematikore, pra, se si nga pikpamja statistikore ne mund të zvoglojmë rrezikun e këtij virusi në popullat. Kur jeni duke qëndruar në radhë në një dyqan, në vend të 1000 grincave që notojnë për rreth, të keni vetëm rreth 10. Kjo në të vërtetë do ta reduktonte mjaft shumë transmetimin e këtij virusi. Presioni për të përdorur maskat është duke u rritur gjithashtu sepse disa industri, si ajo udhëtimeve dhe e turizmit, thonë se është e pamundur të operojnë një biznes me fitime duke zbatuar masat e distancimit fizik.